Shifeni sa perfekt gjithë çka e kanë vizatur. Shifeni çik atë çuna, veç shifeni çik. Tash mendoj që e vërteta është kjo këtu. Wow, thashtë i përplasit dy aja dhe urra të. What the... A mos ja dhirë ratë, më njëra prej këtyre është vizatim? E di që ka njës video e për së përgjik apelin. E di që ka njës video e për së përgjik apelin e adhi fshadë, vëzë. Se ku e lash. Këto video që për i shift një, jam të i bo me një dit vetme, kështu që... Po e për e punës që nuk jam të gjithë atë mund kapele e. Duhet me gjithë atë mund kapele e, se sri do të për kapelen time me fatë. Do gjej kapelen një rëcuna, i ka 2 sekunda do gjej kapelen. Dior, më vona. Ja ku që e kam i adhi fshara vazë. Ok, cuna, pra ja ku jemi këtu edhe sot i në rektim e i video tjetër, pra këtu shofim në i gjo. Pri që më duhet i fletë, cuna, se sot kena kursin e pikturës. Do të me vizatu ashtë mirë, ashtë perfekt, sa të njaj si e vërtet, pri. Do të me gjithë sa fleta formatin, nëse tu i kam sa fleta... Oren! Oren, a ka fleta formatin, më kujke fleta në formatin? Dior, më vona! Herda, gjitha fletën e formatin që në qërë zotit, edhe sot ku do vizatojmë për shëmull... Qa mund vizatojmë? Vizatojmë qërëshi, okej, mund vizatojmë qërëshi. Tani si fillim o që na do bëjmë një dy retha që simbolizojnë qërshin, pri që e bona keshja dhjefsha. Bëjmë dy retha si qërshi. Po i bëjmë dy retha si qërshi. Po edhe këto bishtat që kapin bashkë qërshi. Edhe një pra kemi dy qërshi, pri ta vizatoj dhe qik anasht. Kena dy qërshi, pri ta bëj dhe qik të këshu. Ja ku kemi qërshit. NO GOD! Që më shumë në gjajnë si... Më shumë gja si... Si gërshër, po më shumë gja si gërshër. Ok, gjona, pra më bollu morë me budalishe me këshu. Para se të me vazhdu me këtë super video, bo një like, subscribe, shtypeni dhe zilen, sepse sini të bo subscribe, jeni të po video dhe sini të bo subscribe shumica për jush. Këshu që sot, kena me marë për shumë, kena me paj video që të regon një të vërtet, një objekti vërtet, edhe një që është vizatim, po që është 3D vizatimi, dhe duhet me gjithë se cili është vizatimi i vërtet. Okej, këtu tani kemi ca njërë një këshu me patate nga McDonald's, edhe këtu thot cili është i vërteti dhe cili është fake. Ta shi, unë si artiol që jam, si artiste dhe si youtuber që jam, si fillim ishtë do të regulloj flokëtër si do të dërti pëllë. Oke, këtu kemi atët patatëve dhe me thënë dhe unë mendoj që realia është kjo këtu quna, si që shifni dhe me mouse, mendoj se është kjo këtu, sepse duken patatet më të këshu, më reale, duken si bje dhe hija, ndërsa këtu duken shumë si vizatime, këri pra të shi, shi sa bukur duken, por që ta shovim kush është e vërteta. What the... Si ka mundësi, what the hell, man? Nuk e marrë vesh, nuk e marrë vesh se si ato dollen në vërtetat. Imaginojnë që unë apritë e shofë mirë si e ka vizatu kjo këtë. Ua, si e pas ka bo! Vesh atë pjesën aty, më përzotin. Ja pas ka dhirë ratësën përzotin. Prit, po këtu që të bëj? Po këtu të rëgo si e ka vizatu, prit e shofë mirë. Ua, mi eshtër përzotin. Shri sa shpejt është tu e dhonë videon edhe shri sa shpejt i afrot realitetin. Ja ka vjerë ratëm për zotin, ja ka vjerë ratëm. Në o zotin ma nuk, unë me e vizatu këtë s'ka shance, po s'ka shance po të thëmë. Këto janë, okej, këto janë pizzat e Domino's, Domino's pizza. Edhe tani do gjimë se kush është realja, këto është pizza e vogël më duke. Kjo që i ka e vogël fare, më nësë unë e sakatoj pizzë të madhe fare, që në këshu ta din i familjarën e sakatoj. Okej, ta shi. What the... A mos ja dhirë ratësën, më njëra prej këtyre është vizatim? A cuna e ka të sërëzisht apo jo? A njëra prej këtyre është vizatim?
Suna gje, hajt t'i gjejmë bashk, hajt t'i gjejmë bashk se cili është. Gjo, për çdo round që kena kalu, gjeni dhe ju, edhe në qoftë se e keni gjetur ose jo, komentoni poshtë. Okay, tash. Nuk e imagjinoj dot kush mund të jetë fake këtu. Mendoj që është kjo realja, sepse hija këtu që nga me theksume, edhe duket që është fake. Mendoj që kjo është realja. E gjeta për zotin. E gjeta për zotin, mjeshtër. Wow, cuna, si e ka bo aqë reale. Shifini qiko, cuna. I pa të dhëllë ndryqima saj me, o, si duke me për zotin. Wow, sa mjeshtra për zotin, nuk e imaginoj do. Cila është reale, thot, kemi këto copat e mishit të pulës duket. Edhe cila është reale nga KFC. Mendoj që janë këto reale, duket më reale, ndërsa këto duket ngjyra duket më e theksume, as di si ta them. Mendoj që janë këto reale, çuna. Kjo këtu mendoj që është reale ose e vërteta. Hammer mo lëvizi. E disha çuna, e disha mjeshtër ja djefsha ratë, mjeshtër lëvizatoj pra dhe që shikje. Dhe ju në oquna, dhe t'ju të regoj mjeshtrin ti me ju. Shif tani se tani do vizatoj tjetër. Nuk di qatë vizatoj, do vizatoj. Ja prysit do vizatoj super tash, tash i do jetë gjithë super. Dior, më vona. Ja se po e reguloj tash t'ju oquna. Është super vizatime, do nxejt të mamë si i vërtet. Pra, e bona vizatime dhe këtu kemi një mut me syze. Pra si se shifni këtu është pet. Ju thash që janë mirë, po pse s'besoni se marr vesh. Okej, këtu kena pop tarts, janë këto si nuk e di si çan këto se si kam bërë ndonjëherë, po që okej, të vazhdojmë janë këtu shumë, janë si torta të vogla me mbushje brenda që mund të jetë me fruta pyllja, ku ta diun ose me manafer ose lulështrë. Tashi pop tarts kush është realja? Mendoj që realja është kjo këtu oquna. Se po ta shifni këtu në gjatë si e zbet. Se kanë vizatu mirë si duket. Mendoj që realja është kjo këtu. Okej, okay. Kushtë e vizi? Realja, e gjeta? A, e gjeta, kam gjetë realin, mjeshtër. Ue! Shë e hangri kjo, më përmu, do më leshte i copë. I futi tjetra ka fshimin aty, a dhjo rrasë mos më thasi gjë. Okej, okay, tashi është sfidë vërtet kje. A e gjeta më duket. Abe jo. Jo prit. Jo se kam gjetë. Më duket se realja është kjo këtu. A, më duket janë dy reale. Abe jo. Realja është kjo këtu, qëna. Kjo këtu është realja. Kjo këtu. Se këto tjera të besoj, kjo këtu fare se besoj këtë, se duket që është me ngjyra kjo kruqe. Mendoj që kjo këtu është. A, pas kanë qenë këto dyja. O, qa palu jam. Kjo këtu e fundit s'pas ka qenë, pas kanë qenë dy të vërteta dhe një jo e vërtet, po zhuga jam kokër palu. O, zoti malë, shi sa perfekt të qune e kanë vizatu. Shifeni sa perfekt e kanë vizatu. Shifeni sa perfekt gjithë qka e kanë vizatu. Shifeni qikë, qëna, veç shifeni qikë. Ta shi mendoj që e vërteta është kjo këtu. Besoj të keni gjithë dhe ju. Se si që thashtu duken gjonat më reale, ndërsa këtu janë theksume, se normal e ke bo me dore dhe gjithë qka është më theksume këtu. Si nga kjo drita këtu edhe të këto shkronja, duket më reale se duket nga kjo këtu, do më thënë më reale se kjo ka shumë duket në gjyra ku është e theksume. Të shofim të shumë. Ua, thashtë si i përpjasit dyja, ja dhjo ura të. E gjitha gjuna kërë qishtë dhe jam mjeshtër, unë e di një. Kurios jam me e pajrë si ja ka vizatu. Ua, si ja ka bu në ndryqimin për zotin mjeshtër. Të një kimi këtë? Ua, se pa mi që pa. Ani cila është reale, thot? Cila është reale? Numri 1? A është kjo reale? Tani nuk kena ko. Apo numri 2? Kush është reale? Kush është reale? Numri 2, thëm? Numri 2? Ndo që është numri 2? Numri 2? Did you say... Jo...
Mjeshtër! Nona këto që në tani do... Tani, normali të vizatojnë e gjithë tjetër, tani se di këtë vizatoj. Do të vizatoj gjithë tani, se s'ka shanse. Një gjithë dhe vizatoj tani. Janë të vizatoj tani. Dior, më vona! Prita, t'ja heqim qik këtë pjesën e fletës, se nuk duket. Pra, Alcuna, kjo është dhe mjeshtria ime e re. Që o prit se kam arru me i vendos qik mjekrë në ti. Se ka i qik mjekrë i shkajti. Pra, kjo si që shifni, do t'a njifni direkt, kjo është Florenti, si që shifni. A, mërë Florent, mërë pal. O kjo që në shpesu t'i këtë përqy kjo, pra, kjo video që dë gjenim kush ishte e vërtet një objekt apo një vizatim. Në qovë se do një më si kjo video, bo një like, subscribe, shtyp një zilin edhe mos harroni të komentoni në qovë se e pëlqeni këtë sfide dhe në qovë se do një me e blek këtë vizatimin që ka mbo super vizatim Florentin, atere donatoni, vetëm donatoni. Shihemi në video tjetër që una shpesoj t'ju këtë pëlqy. S'kam qa them, mos shihemi në video tjetër.